Tavolina e Nikçit të Kelmendit. Do u prezantoj me skrop, i cili bëhet me qumësht dele me miell misri, kemi kosin e deleve, bukën e misrit, kemi mishin e qingjit me oriz, kemi kaçimakun, kemi mazën, kemi djathin e ziem, kemi kortollat që hahen me masë, ja shikoni si e kemi bërë me masë, është një gjë fantastike, kemi dhe mishavinën, një emër sllav, por që ne do t'i themi djath i terur. Kemi edhe turshitë e shtëpisë, kemi revanin, kemi edhe reçelrat që bëhen po nga shtëpia, që është reçeli i fikut dhe i thanës. Kemi edhe ata, atë që ka falë natyra, malet, ajrin dhe njerëzit mikpritës të kësaj zone.